është bërgur themeli i fabrikës e përpunimit të ujit të lëngjeve si dhe prodhimit të marmeladave. Përfaqësuesi i kompanisë Besimi Komerc tha se është duke ndërtuar dhe se do të përfundon në mars të vitit 2022. Fabrika ka 2000 metra katror dhe pritet të punësohen deri në 100 punëtor kryesisht femra. Qëllimi i hapjes së kësaj fabrike do të jetë që të furnizojë qytetarë shqiptarë si dhe me rrethin pashto dhe ndërkombëtar me lëngje dhe marmeladë të gjitha bio. U pjesëmarrës është edhe agjensioni për zhvillimin e buqësisë. Do të ketë një teknologji të avancuar e kompania Besimi Komerc këtyre ditëve ka filluar me gur temelin e fabrikës për prodhimin e dhe përpunimin e frutave dhe perimeve. Kjo erdhi si rezultat pasi që u ngrit plantacioni dhe tani jemi në fazën ku ne kemi siguru një lëndë por që quhen që janë mullat dhe kumullat dhe fabrika ka për qëllim që të jetë një lidhëse mes prodhimit që do të bëhet nga plantacionet tona, po ditën ku do të bëhet edhe furnizimi nga rrethina, sidomos e ferizojt, kipionit dhe shtimës, të gjitha pembe që në këtë zonë kultivohen kanë mundësi që të mlidhen dhe të dorëzohen në fabrikën tonë dhe të shënojmë një hap drejt një fillimit industrisë së përpunimit të lëngjeve dhe të kemi një mundësi për me furnizuar tregun vendor, po edhe atë ndërkombëtar. Qëllimi jon është që të bëhet një produkt i cili do të jetë shumë i naturalizuar ose siç po thuhet bio produkt me gjitha gjonat pasi që afirmimi jon do të shkojë me cilësitet që do të dëshmohen te konsumatori. Këtë projekt ka ndihmuar ose jemi në bashk investim me Agjencinë për Zhvillim të Pujësisë. Ata morin pjesë me 200 mijë euro dhe ne tani bazë të investimit që do të përfundojnë me 20-in shkurt vitit të ardhshëm, këtu do të gjejnë punë punonjës nga ato shumica do jenë femra në këtë zonë. Dhe me gëzon fakti që në shtimin e cila në fakt ka një mundësi dhe potencial, që po vjen kjo fabrikë dhe po kthehet një mundësi që zhvillimi ekonomik i qëndrueshëm në këtë zonë është një shpresë për të rritë që në fakt janë të papunësum dhe ka një rast dhe një mundësi. Kjo fabrikë me lokacion gjendet një kompleks tani mo veç të afirmum që është pemishte mbi 50 hektarë dhe një është rezorti i tani mo i funksionalizum liçeni i mjellmave dhe ky lokacion po dhe infrastruktura që e kemi investu vetë një kërkes mund del nga njerës që do të vinë në kryet të komunës që të nëndimojnë me regullu infrastrukturën rrugore cila nga rruga Komandant Kumanova të në thelësi ka një gjatësi prej 1 km të jetë rrugë e zhërume, pasi që kemi një fluks më të madhë të turistve, për jetën kohë dhe punojnësve, sigurisht edhe të mjetëve të transportit që do të bojnë bartjen dhe gjërave që do të prodhohen, do me thonë modave. Këtë infrastrukturë kërkojmë për arsye se i takon aspektit publik dhe kishte me konë indimis mjaftë e modhe që punojnës të kanë më lirëshëm, po të njëtën ko edhe njerës që vizitojnë këtë zonë, kënë mundësi, edhe me bicikletat, po edhe konë më të dhorët dhe të ndryqohet, pse jo, pasi që ka dalë për mërë një pomje që në faktë është e pëlqyer dhe atraktive për gjithë shtimin. Në fabrika, holla e fabrikës ka 2000 metra katror, aty do të jetë një teknologji fjale e fundit, tani jemi duke zhjell teknologjin italiane, apo do tjetë një teknologji e cila është mjaftë e zhvillume, dhe kapaciteti i
fillestar do të jetë 1000 litra për orë, domethënë kapaciteti instalues i përpunimit të lëngjeve. Më vonë do të zhvillohet fabrika në vitet 90 me pjesë të tjera ku do të përpunohen edhe perimet, po edhe frutat e moleve ose pyjeve të cilat do të paketohen dhe do të ka mundësi për zhjerim më të tjerë shumë të produkteve që tregojnë një stabilitet. Tani, sot aty punohet platoja ose plaka dhe do të ngritet halla dhe përfundimi i kompletimit do të jetë fundi i muajit shkurt, kurse kompletimi me staf do të jetë fundi i muajit mars, që që prodhimi, sigurisht në muajin prill, do të kemi mundësi për me po prodhimin edhe gjërat tjera. Unë jam i lumtur që ne me kompaninë tonë gradualisht kemi fillu të shëndrohemi në investitor dhe jam i lumtur që gjitha investimet po i bëjmë në shtime, pasi që këtu lindi kompania për 32 vite dhe po i kthehet mundësia e kompanisë për të bërë investime në që po ndikon në zhvillimin ekonomik të komunës Shtimes dhe qytetarët e Shtimes. Ju dëshiroj që të gjitha këto kapacitete që po bën këtë i pari të shfrytëzojnë dhe njëtën ko ata e dhe fushia jonë, pasi që në fakt me vizita që do të bojnë në këto resorte, apo njëtën ko dhe fushia punëtorës dhe të konsume, e që kërkojmë që tjetë e re dhe gjinia femnore që është një nga planet tona për shkullësimin e femnes me një fund mënyrë aktive në ekonomi. Që që jam i lumtur në këtë drejtim që në fakt me qytetarët e komunës tonë kemi një miqësi shumë afatgjate dhe një raport shumë të mirë dhe besoj që edhe në tarë do jemi bashkë dhe me gjitha vepa që do të gjithë. Inxhinieri Shpresim Bilalli tha se ndërtimi i kësaj fabrike është imponuar për shkak të pemishës e cila ka hapësirë bukur të madhe, si moll 13 hektar, kumbëll 20 hektar, lajthi 13 hektar dhe perime serra 1 hektar. Edhe po kemi probleme në plasimin e tregut. Jemi detyruar që të bëjmë zgjidhje në përpunimin e tyre si dhe prodhimin e lëngjeve, marmeladave e të tjera. Profesor, për mulli kemi rreth 13 hektar, kumbëlli kemi 20 hektar. Edhe pja bojnë gjitha mosat, si preventiv për mbrojtje, pneumatike, për duhet më derin fund. Kur për vjef, këte tregu ne për kemi problemat. I kemi 400 tënë, dhe në 450 tënë, këtë vetë mull, edhe kemi problem mi plasun treg. Njëti kemi pas problem edhe me kumblën, cilë dhe shka kalu se zona vjelësojna, edhe kumblën i kemi 700 dhe në 800 tënë, edhe për këtë njërë jemi të detyrun, me hi edhe në përpënim. Po këtë nuk do të thëtë që me pa tjetër gjithë kompani që ka plantacion me hi në përpënim, po për t'imponohet. Jo prej dëshirës, po me një farmire, pizorit, po na imponohet me një problem se nuk kem ku me plasu produktin. Po tash, na jem të ndërtu fabrikën me kapacitete matë noja, se qiko këtë plantacion, po e kemi parasysh edhe fermerve ofër të rejtit, me bo dhe grumbullimin e të tjerve. Se tash, gjithë plantacion me ndërtu nga një fabrikë, ashtë e pa mundshme edhe nuk ashtë produktive. Janë të interesun, që të tërët, po sasi shumë të vogël, se për momentin edhe ku ashtë, sezona, këtë sezon ku jemi tash të shtini ashtë rrëthune me fshotna, edhe se cili ko ka pak ferime në për kupshtet e veta. Edhe interesimi ashtë maj vogël. Po, për momentin ashtë shumë probleme dhe përtu në të tregje, se se cili shtet nuk mund ku dushte me qurë dhe kur dushte me plasu në tregët evropiana. Janë dhe kriterë dhe, i ka shteti mirët ma pak me këtë sene, edhe na jemi detyru me i, ma tërsish me kemi po me i në përpunim. Kualiteti është klasë e parë, po këtë problemi është te tregu, se edhe ministria i subvencion me gronde, me subvencion e me nëne, po me treg, kur dje puna, te shqitja nuk mirët kërkoshma, atëherë dush me bote i vetësorën. 450 tonë mëllë thash që i kem tashti, na ose do të me siguru vetin treg, tregun do të me siguru vetë, ose për ndryshe këto do të me hilë në betorina. Ka një kostë mjaft të lartë, dikon 17-20 cent kilogrami shkon veç mbikëshyrje gjatë gjithë sezonit të mollës, ta është në tregjët 25-30. Për momentin jemi
13 trajgot, po na kryes është punoj me sezona me sezona. Sukur tash që jemi në vjetje, tash të përdojmë i qëtunën edhe në dilën, morëm i në zonë sa ma shumë, e me atë trajgot jenë 18 tash të këta. Ma për kraku pas kohë me sëmë, me mundësit e veta, nuk po se kona i farë sëmë vërcioni. Më nuhet, më nga nejtë bro, pa po problem.